Kjo Toyota përplasi një grua pranurës së Vasil Shantos në Tiran, kurse shoferi i dehur u largua me shpejtësi në drejtim të Astirit. Në ndjekje të tij, njësitë e policisë mundën ta kapnin brenda tunelit, pran ish sheshit Shqiponia. Në përpjekje për t'u larguar, automjeti përplasi edhe 6 makina të tjera brenda tunelit, por pa dëmtime. Brenda në Toyota, përveç shoferit, ishte edhe një tjetër i ri, të dy të dehur. Efektivi patrullës së përgjithshme me iniciale TZM konstatoi një automjet të parkuar gabim në rrugën Thoma Koxhaj në kombinat, ndërsa u afrua për ta gjobitur. Fillimisht pati një debat verbal me drejtuesin e automjetit, ndërsa më pas ky fundit, duke u larguar, e goditi dhe e dëmtoi në këmbë. Ky është një tjetër aksident, kësaj herë në kombinat, Ermal Muçolli pasi përplasi policin, po drejtonte makinën e një familjare e të tij. Muçolli, i cili akuzohet për dy vepra penale, u kap larg vendit të ngjarjes 2 orë më vonë, pas dëshmisë së gruas dhe pamjeve të kamerave të sigurisë. Polici dëmtuar në gjymtyr ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës.